Deputetët shqiptar të opozitës dhe mazhorancës nuk ja prishën rehatin kryeministrit Gruevski as në seancën e sotme parlamentare dedikuar për pyetje deputetësh, përkundër faktit që elektorati i cili ka votuar këta deputet pret angazhim më të madh nga ana e tyre, posaçërisht në seancat e këtilla, deputetët shqiptar sot nuk e pan të rrugës të pyesin qoftë kryeministrin apo ndonjë ministër për temat që i tangojnë shqiptarët. Ato janë të shumta, kujtojmë deputetët shqiptar të BDI-s dhe PDSH-s, vetëm në 10 çështje, për të cilat do të kishin mund të pyesnin Gruevskin dhe ministrat e tij. Rasti i Kumanovës, bisedat e agjentëve me grupin e armatosur, diskriminimi ekonomik në komunat shqiptare, problemet e shumta në arsim, vendbanimet shqiptare pa kanalizime dhe ujë të pishëm, çështja e gjuhës, përfaqësimi, pajisja me shëtësi, papunësia dhe regjistrimi i popullsisë. Duke mos parashtruar asnjë pyetje, deputetët shqiptar i mundësuan kryeministrit Gruevski dhe ministrave të tij që të promovojnë projektet e VMRO-DPMNE-s përmes pyetjeve që parashtronin deputetët e tyre, të cilat në të shumtën e rasteve dukej teksa i lexojnë nga një flet. Gazmend Aliu i PDSH-s, në vend që të parashtroj pyetje, akuzoi ministrin e arsimit Abdulaqim Ademi lidhur me testimin ekstern dhe regjistrimin e nxënësve shqiptar. Çfarë ka bërë ministri i arsimit zotëri Abdulaqim Ademi që këtyre nxënësve të mundësoj regjistrim në shkolla në gjuhën e tyre amtare? Ne e shohim se deri tani nuk ka bë asgjë. Ai i lejon që nxënësi shqiptar të mbushin paralelet maqedonase, ndërsa të rit dhe të rejat, profesor të diplomuar shqiptar, të ngelin pa punë për shkak se nxënësi shqiptar nuk munden të mësojnë në gjuhën e tyre amtare. A ka nevojë që mbas krejt këtyre argumenteve unë t'i parashtroj pyetje ministrit shqiptar zotëri Abdulaqim Ademi? Jo, normalisht. Pas këtij fjalimi, deputetët e PDSH-s dolën nga salla, ndërsa ata të BDI-s u fokusuan në shtypin ditor, telefonat e tyre celular dhe bisedat mes vete.